Derisa kjo javë po shërben për ta promovuar punën vullnetare gjithandej, televizioni Tema sjell një personazh që në kuadër të kësaj pune vullnetare po mbush me dituri fëmijët e kësaj komune. Është veç 15 vjeç, ndërsa mosha e re as pak nuk e ka penguar që Vanesa Driu nga Slivova të jetë bardhë se një projekti vullnetar për furnizimin e disa shkollave fillore me libra të shumtë. Madje në shkollën Mitsokoli, me iniciativën e saj, tashmë është funksionale biblioteka, por edhe sala e leximit. Vanesa tregon se librat i ka siguruar nga vullnetmirët që i kanë dhënë ato, ndërsa për punët e tjera po i ndihmon edhe organizata joqeveritare Rinon në këtë qytet. Përveç shkollës së Slivovës, biblioteka të ngjashme do të themelohen edhe në përshkolla të tjera, thot Vanesa. Ky projekt është shumë vjeçar, derisa t'i furnizojmë të gjitha shkollat fillore në përfshatra me biblioteka. E gjithë kjo vetëm për një arsye, për shkak të kanusjes rrezikut që ju bëhet fëmijëve me u kyç në bibliotekën e qytetit. Bibliotekën e parë kemi hapë këtu në shkollën fillore me Sokolin në fshatin Slivov. Tani jemi tu e themelu në shkollën Arsim Regjepin Sazli, ndërsa në tre mujorin e vitit 2018 e prisim e hapë në fshatin Baljaj. Kupim lëndi, kupim mëni këtu libra? Librat i grumbulloj me antë kontributit që e bajnë shkrimtarët Ferizajas, Gazmen Bytyqi, Bashkim Fazli, Ovisare Mërlahu, Klubi Derada, ndërsa tjera ti grumbullojnë vullnetarët e klubit Rinanc, a gjithë sa zgjat procesi i themelimit bibliotekës, ata mundohen me librari si libraria Rilindja, Kolegji Universum me i mbledhë librat. Të mira që sjell kjo bibliotek në shkollën e Slivovës, tashmë kanë filluar t'i gëzojnë nxënësit. Sala leximit e cila po funksionon krahas kësaj biblioteke, çdo ditë është e mbushur me lexues të vegjël. Jam duke lexuar një roman Bini i cën vetëm. E keni detyrë shkolla apo vullnetarisht keni marrë këtë libër me lexues? Vullnetarisht, por nga njëherë edhe mësueset më thonjë të marrë lektyra. Jam shumë e lumtur, pasi unë kam pasur dëshirë shumë që të lexoj, kam shumë dëshirë ende, dhe tani Vanesa ka hapur një bibliotekë që më ka bërë shumë të lumtur të lexoj libra. Çdo ditë lexoni? Po, lexoj. Çfarë ditë lexoni? Do njëherë një, më shumë nuk mundem sepse më lullet edhe kuka. Jam në klasën e 4 edhe po lexoj lekturën Lulja dhe Shiga. Ose ndonjë bashkëfshatari i fshatit Slivovja ende lexon libra. Shihet një rezultat shumë i suksesshëm pasi që vi pas një viti këtu në bibliotekën e shkollës fillore Mitsokoli dhe shoh evidencën e librave që thuajse 80% e librave janë lexuar nga nxënësit. Në sirtaret e bibliotekës së shkollës së fshatit Slivov janë mbi 800 libra të ndryshëm, numër i ngjashëm. Tashmë është grumbulluar edhe për shkollën e Sazlis, e cila pritet të hapet këto ditë.